Keni ndonjë koment për zonën e Benamitit? Mirishim, ishte pra Albina Maska, ishte gruaja e ish zëvëndës kryeministrit Arbena Metaj, ku ditën e sot me ashtu sikur se na është bërë editur spa ku ka dorëzuar dosjen e re për incineratorët e Elbasanit. Në fakt, prokurorët kanë ngritur akuzën për korrupsion, për ish zëvëndës kryeministrin Arbena Metaj.